Katedralja Notre-Dame në Paris do të hapë dyert më 7 dhjetor pas një pune kolosale që është kryer për ta kthyer në jetë, kur kanë kaluar 5 vjet e gjysmë nga flakët e zjarrit që u përhapën në katedrale. Në fillim të dhjetorit, kryepeshkopi i Parisit është planifikuar të kremtojë një mesh festive në kishën e restauruar. Atë javë dyert e mëdha do të hapen për publikun. Asnjë katedrale nuk është më e rëndësishme për Francën apo për botën. Për më shumë se 800 vjet, Notre-Dame ka qëndruar në qendër të jetës franceze dhe ka qenë mjedis i ngjarjeve historike, fetare dhe laike. Ndër vite Notre-Dame u shpëtoi bombave dhe flakëve që shkatruan katedralet e tjera, duke u kthyer në një ishull stabiliteti në një det ndryshimesh. Notre-Dame u bë një nga monumentet më të vizituara në botë, si dhe një vend që miliona njerëz e konsiderojnë të shenjtë. Në 15 prill të vitit 2019, rreth orës 18, zjarri filloi nën çati në papafingu të lashtë prej druri. Ngjarja ndodhi 6 ditë para Pashkëve, teksa brenda kishës po zhvillohej një mesh. Tashmë Notre-Dame është rindërtuar saktësisht siç ishte para se të binte zjarri dhe siç u la në shekullin e 19, por në ambientet e brendshme do të ketë ndryshime. Muret, xhamat me njolla, pikturat dhe skulpturat janë pastruar dhe restauruar të gjitha. Vizitorët do të mahniten nga pjesa e brendshme e katedrales, tha presidenti i autoritetit publik special që mbikëqyr restaurimin.